jemi, mirë se erdhët në këndin e kuzhinës. Do të nisim tani gatimin me dy recetat e ditës së sotme nga zonja Vjollca. Zonja Vjollca, këtë të parën, me thënë të drejtën, nuk e lë dot pa provuar. Pse, ke lënë gjë pa provuar ti? E pashur këtë që ishte. Dëgjo. Ishte shumë e tani ne këtë miellin e mistrit do ta mbarojmë. Ati pronarit i themi na sillet sa tjetër se unë një herë në javë pa bër unë në i pispili, në i petë misri, me misrë edhe pispili, e? Tani, si pas radhës, do t'i marim perimet, sot për shumë ka marrë qepë të njoma. Me qepë të njoma, tani më përpara ato nëna tona kanë bërë vetëm me uje me kripë, prej halit, se s'kan pasi qik kosi, ose në qik qumësh. Pa. Kure kanë pasi, e kanë vënë, jo gjithmonë. Unë do t'a bëjë në mënyrën time, po t'jeni të sigurt që është shumë e shishme. Unë nuk hej dorë nga këto gatime, dhe të thonë që të duan. Në do në knashtë, sot. Sidomos me këtë mjellë, gjithmonë unë i trazoj qikë, edhe të bardhë, edhe të verdhë. Pra mjellë i dieta, më duhet 400 gram mjellë, 1 kg qepë, i kam larë, me gjithë bishta i kam prerë, jo aqë hollë sa të prisa gishtat, po i kam prerë hollë. Dhe i kam vendosur këtu me 3 lugë vaj ulliri sa i kam ullur volumin. Ka që ishte, unë bush plot kjo, ka rovë tani në fund. 150 gram djath, po unë këtu kam 200. Jam i qikë që të qama qare. Një qikë që e mirë. Një vezë, këto janë për mbushja. Kripë dhe piper zi dhe 2 tufa kopër. Urdra. Si vezirë, sa e freskët. Freskët fare, pas ka gjithë vërtet. E ka gjithë Entela, bravo, producentja. Entela. Në ndimon shumë me pazaret, e falenderojnë nga zemra. Dhe të marrë pak vetëm këtë që ta bigati mjellin. Edhe si faj, thash, Entela, nuk kam, thash, kopër, erdi këtu. Sa të më kesh mua, thati, nuk heq keq. Oh, po dhe sa të kem ty nuk heq keq, dhe sa të kem arbin këto dalin shkëllqyshëm, kështu që ju falenderoj të gjithë dhe ju që më ndimoni. Puna e mirë në grup, po pa ty ne qa do gatuanim këto, ka gjërësishme. Ka tjerë, kemë t'i kusht tjetër gatuan, kështu që. Duartë se do të tuat. Tani, kopërën nuk e gatuaj fare, lë kështu të freskët. Të mbarojmë punë me këtë mbushje, që mos nga trojnë anvisat, ha? Mirë. Qa do ti? Grafikën vetëm më thuaj ti kur ta tregoj. Ja, ja. Ta mbarojmë këti që mos qëroditën. Ti bëjmë merë hap pas hapi. Pra këtu ka vaj, ka 1 kg qep, pak kripë. E kem ka urdisur dhe tani hedhim dhe kopërën kështu të freskët. Nuk e gatuajmë fare. Shumë bukur. Kjo zonja Vjollca të duhet më si ka me drasën? Ja. Po e largoj më mirë që të kje shkollat. Ja e trazoj. Hedhë këtu dhe djathin. Oh, që kombinimi ajo kopra njerë që shiet mirë ka të këto gatimet. Hedhë dhe një vezë. Dhe mbarova punë me mbushjen. Vetëm një qik piper të zidoj këtu. Dhe lë këtu më janë, i ka rënd qik temperatura, le të ketë këshu lagështire, jo tjetë e thapë. Dhe më dhe edhe e qepa të ketë pak, tjetë pak e lëngshme. Shkëllqyshëm. Këtu edhe një qik ujtë valuar duha. Ta shtojmë. Po. Edhe të lutem atë tasin e verë, mua që ta mas direkt më shojnë ambisat. Falim derit shumë, rofsh. Tani unë do hedhë 200 gram mjellë të verdhë. Shiko, unë kam komoditetin që kam këtu në tavolinë, juve më së shqetësoni, kjo nuk është kushti recetës, ndërtimit të recetës, që të neve duhet kemi edhe mjellë të verdhë, edhe mjellë të bardhë. O të verdhë, o të bardhë. O njërën, o tjetërën. Dieta është një miell fantastik misri që ne ju a rekomandojmë, që për fatë mirë partneret tanë janë këtu gjdo ditë në tryezën tonë dhe ju a kemi treguar si një opcion të shkëllqyër që ju duhet të zgjidhni kur të gatuani me miell misri. Mielli misri dieta vjen pra në dy versionet të bardhë dhe të verdhë, është i
prodhuar dhe paketuar nga dieta SHPK dhe ne e falenderojmë shumë që na ka sjell në këtë edhe në tryezën tonë, po edhe në tryezat e shtëpive tona një produkt super cilësor. Këtu edhe pa kripë. Shumë pak pluhur pjekës. Dhe fillimisht do të hedh 400 ml ujë të nxehtë. Nxehtë është këtu? Po, e morëm. Shumë nxehtë. Sa më e patë prap. 400 ml. Po. Mi tani ta shoh dhe on me ty. Këtu është kjo këtu zonja Vjollca. Bukur. Aq shumë dritë ka këtu në studio, sa s'më lë dritë ata shoh prap. Po se është edhe një ran me gram që e ngatroj unë atë zakonisht. Kam unë profesion atë ti bëj lëmsh këto. Mirë shumë. Shije fantastike. E lexove ti grafikën? Jo, nuk e lexova ja. Po vazhdo tani me grafikën. I hedhim një sy së bashku një herë për bërësve që do të na duhen. Kam tamam këtu. Teksa ne po gatuajm këtu, një pite fantastike do të jetë kjo me miell misri. Për të gjithë përbërësit që do t'ju duhen, ja tek i keni në ekran petë mishi me qepë të njoma. Petë mishi? Mishi është bërë zonja Vjollca. Jo, me petë misri. Misri. E ka lexuar gabim. E ka lexuar gabim, s'ka problem. Ose ka shkruar saktësisht gabim, është një shkronjë. E korrigjojmë në moment. Petë misri me qepë të njoma është pikërisht receta që ne po sjellim sot. Do të na duhen për mbushjen 1 kg qepë të njoma, 3 lugë gjelle vaj ulliri, 2 tufa kopër. Kemi gjithashtu 150 g djath të bardhë. Një vezë kripë dhe piper të zi. Shkojmë tek tjetra. Për brumin na duhen 400 g miell misri, një lugë çaji pluhur pjekës, na duhet kripë, 120 ml vaj, dhe fundit fare është 400 ml ujë të valuar. Shumë bukur. Tani këtu kemi miellin e misrit në tas dhe unë kam hedhur pak kripë dhe pak pluhur pjekës. Kamera këtu ke miellin e misrit. Këtu pra kam miellin e misrit, kam kripë, kam pak pluhur pjekës. 400 ml. Luga kishte çik çep, nuk ka problem. 400 ml ujë dhe ishte i nxehtë, ë? Bravo. Nxehtë. I valuar madje. I valuar. Sepse mielli i misrit e do i çik ujë të valuar. Ja. Që të bëhet kështu ai si krem. Bravo. E rrit volumin kjo. Këtu kam 250 gram kos. E shikon? Vazhdojmë për sëri. Tani po përgatisim brumin. Ajo e për para ishte mbushja. Do të hedhim dhe jo. Vaj. Vaj do të hedhim... Të duhet kjo i misrit, zonja Vjollca? Apo i ullirit, kush duhet? Unë du ullirit, kjo më dhirë vajnë e misrit. Direkt të ja ku e ke gati. Tani, kur kemi barishte, vaj ullirit... Ullirit të përdorim. Kur s'kuq, ja. Po i hedh kaq se 3 lugë i kam aty. Dhe ajo do të bjerë aty poshtë tek brumi. Ja ku kry. Kry. Sa e mirë do dalë. E diskuton ti? Ti bë gati të më lyesh që ka të tavën mua. Me pak vaj ulliri. Ky modeli im është që e bëj pak brumin jo shumë të hollë. Për zonja Vjollca se të bëj unë atë detyrën time, ta bëj mirë, ta bëj sakt, të marrë një furç,
Po. Se është punë me rëndësi dhe kjo. Në fut tani, hedhim dhe dy kokra vezë. Dhe shojmë konsistencën nga vezët, se bëva ki na është holuar shumë. Mund të hedhim një lugë. Ja. Edhe pak të nga duhet. Perfekt. Kjo është receta e parë. Keni ngrënë në i herë këshu juve? Balakume me miell dieta? Unë që kur ka dalë mielli dieta në treg? Po. Balakumet e ditës verës i bëj vetëm me miellin dieta. Po. Kemi hapur furën temperaturën 200 gradë. Them se e bëra. Jemi kështu pra duke gatuar një petë misri, e cila do t'jetë e mbushur me qepë të njoma dhe kombinimin e mirë që bëri zonja Vjollca në fillim me djath. Provojeni, duhet jetë fantastike në shije. Unë imagjinoj që tani shijen e mirë që do t'i jap kopra, po edhe djathi, natyrisht ajo që mua më pëlqen pafund. Ne do ta shohim tani grafikën për të ritheksuar të gjithë përbërësit. Nëse ju dëshironi ta përgatisni petën e misrit me qepë të njoma, ju duhet për mbushjen 1 kg qepë të njoma, 3 lugë gjelle vaj ulliri, 2 tufa kopër, 150 g djath të bardhë, 1 vezë, kripë dhe piper të zi. Dhe e fundit është brumi, që na duhen 400 gram miell misri, 1 lugë çaj pluhur pjekës, kripë, 120 ml vaj dhe 400 ml ujë të valuar. Shohim tani, ja dhe momenti i bukur kur shtrohet pikërisht brumi. Sa inteligjente që je. Ha, e kuptova kësaj radhe. Largojmë. Tani marim dhe hedhim. Shiko, kjo mund të trazohet edhe bashkë me miellin e misrit, a? Po, për shembull, unë kur e trazoj, mua m'pëlqen e trazuar. E nëna ime në shtëpi thotë, po leje kështu, ti se kështu e kemi pas bërë ne. Këtë pa, nuk do e përzihesh, domethënë. Unë e përzin, kur mua, personalisht, ashtu m'pëlqen. Po. Tani, kur ke nëjë këshu të mëshuar në shpi, që ku të ndërhyjnë në njerë. Në të shpi. Vërë e këshu si për thotë, se ne këshu e kemi bërë. Po, mimi mua m'pëlqen këshu. Ja, ja, shumë, edhe unë si aprish e bëj këshu, si e do. Si e dëshiron ajo, po, mirë. Edhe, tani më mësua dora dhe këtu. Se unë hedhë bam, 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 gjitha, o, sa e mirë, bëhet ma e mirë. Nuk i dua këshu të ndara. Po dhe kjo do bëjtë e shkëllqyër. A se vënd dyshim se... Ta një këtu sipër, duket. Kjo ka i qik lagështirë vetë. Do marim qik miell, ne? Ta një këto tavat në herë, tavë mesatare. Këto masat janë për një tavë mesatare. Dhe kjo është tavë mesatare. Së është nga to të mdhaja të fare. Mund të lëvizi një 2-3, 2 cm me njëra tjetërën. Prandaj, në sipër do t'i hedhim miell sa t'i mbulojmë, ta mbulojmë këtë pjesën e qepës. Dhe pastaj lug-lug, marim një çik qumësht edhe e lagim. Se lagështir vetë ka kjo, bo. Dhe shikoni? E kuptove ti? Qa thashun? Në fund fare të lagë me qumësht. Kështu që më nxirr një grifolate. Ta nxirr tani direkt. Po mendoja tani të pasi ta pjekim. Apo tani. Zonja Vjollca, do t'ja blun kësaj rave? Klasiken? Qa të duash ti?
Tani aja e bi që ku më merë një herë mu, një këtu. Ja, pas kam këtu më kalon. Ja, këtu kam marë. Kam marë klasiken, grifolate, të cilën ju e gjeni tam në çdo big market. Janë dy versione, ky është klasiku, tjetri është gjysëm i skremuar, kështu që mund të zgjidhni ju cilin dëshironi. Është shumë i mirë, shumë, shumë i mirë. 100% italian, se mos më harroni këtë, është porosi. Pudrosur, bukur, bukur. Me njësit që keni në shpi, mua më ka pytur një ambis që ku i ke blerë të sitën, tani për efekt të reklama, shumë së mund të flasë këtu, se ku i kam blerë, po në një nga këto... Një market. Market të këtyre nga lojet. Pa. Bukur. Edhe me një lugë tani, e së përkatë një qikë sipër, pak fare vaj sipër, edhe, ja. Maroj. Ka që ishte? Ka që ishte. Po, si ka dalë, zonja Vjollca? Lejë si të dalë, kur ta konsumosh, flasim. Më duhet një dhalë. Shkipi, a ka gjë që s'kam frigoriferin tonë? Dhalë, kosë, për shumë ti do dhalë, po dhe unë dhalë. Ta kompletojmë pra. Gjithë shka kam frigoriferin tonë. Kjo të dashur miq ishte receta e parë. Ne po e përfundojmë, do t'a vendosim në furë në 200 gradë. Apo jo, zonja Vjollca? Po. Më hidhë qik vaj ka i... Kjo e do? Ke i briku, ma hidhë ke i briku më mirë, se... Se e kontrolon më mirë. I hidhë më tepër se që duhet, pastaj. Ke të drejtë. Se vërtet nga pëlqenë, po jo ta te i kalojmë. Ja, të hodha o l'Italia këtu. Ja. E vendosim. Vëndë. Dhe pak vaj. Ju si të doni mund të jetë një dhe gjallë, pa? Drejte në furë, në temperaturën 200 gradë, për mu i do 30 minuta. Sa e këndshme. Ka del dhe tavë simpatike. E keni vënë ju, unë kur kam gjëra tradicionale, i bëjke këto tava të rumbullake, kam tava, së shë nevojë, së shdo furë ka tavën e vetë. Kam katrore, kam qeramik, nga të gjitha lojët e tepsive. Halli që gatimet tradicionale, mua më shiojnë shumë kur janë në tepsi, këshu. Mundësisht ishte dhe e vjetër kjo tepsia. Se edhe kjo është ere. Tani, për recetën e dytë, më falësh një sekundë? Sa të duash? Këtu, kam një filxhan kafeje, do me thënë gati gjysma e filxhanit të qaj me hikër. Se qëfar është hikra, do t'ja u themi në pjesën e dytë, por do të bëjmë një gatim, një recetë me këtë produkt, plus dhe produktet të tjera, që ju provojni se s'keni për të ndarë asnjëherë. Me gjithse ne në Shqipëri nuk para e kemi përdoru, është një produkt që ka hyrë tani kohët e fundit në tregun shqiptar dhe në Europë, por që rusët nuk e largojnë nga tavolina. Ma dje një student kur do t'u thoj, që të vinë e Europë, për para se të vendosi ndërresat në valigje, do vendosi hikër. Ose duhet të gjejë dyqanin rusë, ku ka produkte ruse, që të shkoj të blejë, se nuk jetojnë dot pa hikër. E kanë të domosdoshme. Po. Atëherë, ne do të flasim pas pak dhe do të shohim së bashku edhe recetën se si mund të konsumojmë ne hikërën në një tjetër ide. Do të largohemi për ofertat e BCTV-s tani në këtë moment. Ju vijoni që ndroni me ne, se do të rikthehemi vetëm pas pak.